e kam informuar kryeministrin Kushti se në kushtet e agravimit me orë të marrëdhënieve të Kosovës me krejt bashkësinë euroatlantike, ky takim nuk mund mbahet në formatin e parashikuar. Dhe pasi kam folur pasdite me shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell, i kam kërkuar Albinit për t'u takuar nesër në Gjakov në një format më të ngushtë, përkatësisht me ministrat e jashtëm, datat mbrojtjes, për të diskutuar lidhur pikërisht me këtë situatë, e cila po e çan në mënyrë dramatike Kosovën me bashkësinë euroatlantike. Një pikë të paimagjinueshme, ku kjo e fundit ka vënë gishtin faktikisht në butonin që do të vënë lëvizje planin e sanksioneve ndaj shtetit që e ka krijuar vetë. Për fat keq dhe me shumë keqardhje, më duhet të them që nuk kemi pasur dakordsi me kryeministrin Kurti për një ndryshim të formatit. Ai ka kërkuar që mbledhja të bëhet normalisht dhe pastaj veç të diskutojmë edhe për këtë, por kjo nuk është e mundur, sepse nuk është një moment për të krijuar një pasqyrë të rremet asaj që në fakt ndodh në realitetin e Kosovës sot. Mbase nuk është një përgjigje përfundimtare nga ana e kryeministrit, unë shpresoj shumë që të mund të takohemi për të mballafaquar opinionet në kushtet kur e përsëris jemi në prag të vënës lëvizje të planit, se nuk ma zë as goja të flasë për sanksione, po të masave shtrënguese në një shteti që është krijuar nga ata të cilët qartësisht janë në kushtet e sosjes së durimit. Kam bërë një përpjekje për t'ju kërkuar edhe pak kohë, e kam marrë edhe pak kohë, po nëse nuk e shfrytëzojmë dot këtë kohë për një sens të përbashkët mes të gjithëve, atëherë kam shumë frikë se plani që është një plan realisht shumë i rëndë për Kosovën, do të vijë lëvizje.